Zëra që Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Socialiste duhet të shkojnë të ndara në zgjedhje, i bashkohet edhe deputeti i Partisë Socialiste në qarkun Shkodër, Nami Kopliku. Personalisht jam që PSL-i si pamëri ndaj njëra tjetës të dalin në vete në zgjedhje dhe në funksion të rezultateve që të posë bërë dhe i herë në koalicion së bashku. Nisma e LSI për dorëzimin e mandateve në funksion të zgjidhjes së krizës është hap i mirë, por nga ana tjetër mund të cilësohet tradhti ndaj elektoratit të saj që i mori votat në 2013-ën, shton deputeti socialist. Nuk me duket se u tradhu Partia Socialiste. Një farë mënyrë mund themi pak tradhti i bëhet votuesit të vitit 2013 që ka mandatuar qeveritë caktuar. Megjithatë, nuk është çudi që qëllimi ka qenë i mirë. Për gjetë një rrugdalje opozitës për dalin nga qadra, si duket ato vetë nuk po janë gjenit të gjenë rrugdalje. Krizën zgjedhore ja faturon Partisë Demokratike si krizë të sajën, dërsa thot se argumenta që përështron janë thjesht për të blokuar. Një koment e ka edhe për hyrjen ose jo të opozitës në zgjedhje. Për doja krizën e vetë po mundohet të përcjellë si krizë të procesit zgjedhor. Ato rrinë jashtë. Thjesa qëllim vetvete bllokimi i proceseve, jo se kanë një argument, por nëse situata është kaq e keqe, pse s'kan besim të popullit shqiptar që e zgjidhej me votë me 18 qershor, pse duhet ta zgjidhin kryetarët e partive në bisedë me njëri tjetrin. Demokracia pson shumë nëse tekat e një partie dhe nuk mendon një partie të drejtuesve të një partie të caktuar duhet t'i plotësojmë kur s'ka asnjë logjikë ligjore, atëherë humbet demokracia. Deputeti Shkodran e lidh bllokimin e reformës në drejtësi me tolerime që sipas tij janë bërë në 21 korrik kur komisionet u ndërtuan me anëtar të partive politike.